dhe atmosfera festive pa dyshim është gati në qytetin e Shkodrës. Ergjys Kavajin e kam në këto momente drejtpër së drejti. Ergjys, të përshëndes. Linja për ty na përshkruaj diçka më shumë në lidhje me atmosferën që është në Shkodër. Po, nuk e din qofse na dëgjon. Ergjys, jemi drejtpër së drejti bashk. Nuk e din qofse më dëgjon. Po, kemi problem të vogël, por me sa duket gjithçka është gati në Shkodër. Si e shikoni, është vendosur edhe pema viti 3, ku është bërë edhe ceremonia 2 ditë më parë nga anë kryetarit të bashkisë Benet Beci. Duket që ka një atmosferë të veçantë, por fotot janë ndarë edhe në rrjetet sociale nga ana e kryeministit Rama. Ndërkohë, këto janë dhe pamjet e pak ditëve më parë, kur është vendosur edhe bredhi i vitit të ri, pema në qendër të qytetit të Shkodrës, ku gjithçka duket gati për festat, ndërkohë që ka edhe një atmosferë të veçantë krahasuar me vitet e kaluara, dhe gjithçka është zbukuruar dhe Shkodra ka marrë gati edhe ka filluar sezoni i festave të fundvitit. Ergjys Kavajin do ta kemi në këto momente për më shumë detaje, ka marrë edhe disa prononcime nga ana e qytetarëve, të cilët kanë folur për mikrofonin e Report Televizion. Paralelisht jo vetëm me Shkodrën, por edhe qytetet tjera po bëjnë gati për të qenë edhe në lidhje me qytetarët e tyre për festat e fundvitit. E kemi Ergjys Kavajin në këto momente. Ergjys, të përshëndes, ndalemi më gjithsisht, si është atmosfera në Shkodër? Fakt, në Shkodër është një atmosferë feste e cila ka nisur mbrëm për të vijuar gjatë gjithë muajit dhjetor. Data 1 e këtij muaji ka shënuar edhe nisjen zyrtare të festës në qytetin e Shkodrës, në një ceremoni në fakt që nuk është mbajtur asnjëherë më parë, me ndezjen tradicionale dritave në sheshin para bashkisë së Shkodrës, i cili është pagzuar me emrin qyteza e festave, me një panajir me produkte të ndryshme, qoftë lokaleve qytetit, por qoftë edhe produkte artizanale, me lodrat për fëmijë, cilët janë vendosur në sheshin para bashkisë së Shkodrës përgjatë Shatërvanit, por edhe me pemën tradicionale të Krishtlindjes dhe vitit të ri, që këtë vit është vendosur në sheshin për para bashkisë së Shkodrës, pasi aty është përqendruar e gjithë festa përgjatë gjithë muajit në Shkodër. Gëzon Shkodër është leitmotivi i kësaj feste në qytetin e Shkodrës. Mbrëmjen e djeshme ka qenë vetë kryetari i bashkisë së Shkodrës, Benet Beci, i cili ka bërë ndezjen tradicionale të dritave të festave të fundvitit, qoftë Krishtlindjes, qoftë edhe vitit të ri në qytetin e Shkodrës, por çka ka sjellë një atmosferë të jashtëzakonshme me një numër dhe te e të math qytetarëve të Shkodrës, cilët kanë dalë në sheshin para bashkisë së Shkodrës përgjatë pedonales 28 nëntori, por edhe në pedonalen Kolidromeno për të pritur dhe për të nisur festimet përgjatë muajit dhjetor në qytetin e Shkodrës. Në fakt, ka pasur një pjesëmarrje masive, kanë qenë fëmijët qendrës kulturore Kujtim Alia në Shkodrë, cilët kanë performuar mbrëm, pas DJ me muzikë deri në orët e vona të natës. Është një atmosferë e cila do ta shoqërojë Shkodrën në fakt gjatë gjithë muajit dhjetor, pasi është hartuar një program i mirëfillt përgjatë të gjithë dhjetorit, në mënyrë që Shkodra të mirëpres jo vetëm bashkëqytetarët e saj, por edhe turistë shumë, të cilët këtë vit kanë mundësi që në Shkodër të shijojnë një fundvit ndryshe me aktivitete, por edhe me gjithçka që ofron qyteti i Shkodrës tradicionalisht. Në fjalën e tij, në fakt, zoti Beci dha mesazhin për qytetarët, një mesazh i shkurtër, por me një domethënie ftese ndaj të gjithëve që duan të vizitojnë Shkodrën përgjatë festave të fundvitit. Siç thash, duke nisur nga data 1 dhjetor deri në natën e ndrimit viteve, është hartuar një program festiv për qytetarët e Shkodrës, por e turistë shumë, cilët pritet të vizitojnë Shkodrës gjatë këtyre ditëve festive. Në kohë gjysti ke marrë edhe disa prononcime me qytetarë të ndryshëm, i ndjekim dhe rikthehemi për të bërë edhe një përmbyllje. Si ju duket atmosfera në prag festave në Shkodër? Shkodër ka bërë qytet. Jo vetëm për moshën, por sidomos veçantë për fëmijë. Thehet e monotonia e Shkodrës, e korps të qerdhit, plus që bëhet prind fëmijë bash, edhe ajo atmosfera qohet në 4 orë, a gjatë shumë e bukur. Atmosfera është shumë e bukur. Fëmijët po kënaqen? Po, normalisht do të kënaqen fëmijët, këta gjona duhen. Ku më morë të gjona me u bua vazhdimisht, po. Edhe për kaq mirë, prap mirë, dhe të thonë. Si ju duket Shkodra, atmosfera? Bukur, bukur, shumë bukur. Ju po qëndroni këtu fëmijët, po artuar? Fëmija kalozin, pa, pa, pa. E
Po ta mërmenja, shumë bukur e ka bo. Festa atmosfera më zhduke shumë bukur, më pëlqen shumë, që kanë vendosër ta bëjnë si asë një herë tjetër Shkodrë. A keni luajtur mbrëmë sot, i keni provuar lojrat? Po, i kemi provuar lojrat edhe jemi knaqër dhe jemi argëtuar shumë. Do vish prapë? Po, do vim prapë. Të pëlqen festa? Po. Po Shkodra si duke? Shumë bukur. Do të vish prapë, i keni provuar lojrat? Po, gëzuar festa. Ergys, ndoqë me dhe këto prenoncime të qytetarve për të bërë edhe një përmbledhje të jethej që shere parë që bëjnë aktivitetet të tila në Shkodrën, që fse mund të zbulojmë diçka nga kalendari dheri në fund të këti viti? Në fakt, nuk është se janë zbuluar të gjithë emrat të këngëtarve që do t'jenë pjesë e qytetit Shkodrës, por është një ndërthurje mes koncerteve në shesh dhe një varjeteje që do tjetë për disa dit me radhë në teatrin Migjenit Shkodrës me pjesmarin e estradës dhe humoristëve të njohur të Shkodrës, cilët do të vënë në skenë një varjete për gjatë ditve festive të që nga data 15 dhjetore në vazhdim do tjetë një varjete në teatrin Migjenit, më pas në Shkodrë do tjenë këngëtarë të mirë njohur, jo vetëm nga Shkodra, por nga e gjithë Shqipëria, cilët do të performojnë pikrisht në sheshin për para bashkisë së Shkodrës. Nuk është zbuluar duke tentuar që të mbahet një lloj surprize edhe për qytetarët e Shkodrës, ku dit pas dite, përveç performancave të DJ-ve të ndryshëm në sheshin para bashkisë së Shkodrës, do të ketë edhe këngëtarë të mirë njohur, të cilët do të performojnë në sheshin për para bashkisë dhe në këtë atmosferë, e cila në Shkodrë tashmë e ka marrë një emër, ka lajtmotivin e vetë, gëzon Shkodrë, është një ftesë ndaj gjithve që në këto ditë të vizitojnë qytetin e Shkodrës për gjetur një atmosferë elektrizuese. Më gjithë e mi dhe të festat e fund vitit, nga informacionin që ke nga tur operatorët ose nga hotelerit e ndryshme atje në Shkodrë, si paraqitet gjendja prenotimeve, ka vëmendje ose jo, dhe ku e kalojnë në përgjithësi pjesa më e madhe qytetarëve Shkodran festat e fund vitit, ndoshta u thojnë razëm, pra si paraqitet situata me turizmin këtë fund vit. Në fakt, ka pasur një takim edhe me bizneset dhe hotelerin nga vetë bashkia, një koordinim të plot me bizneset kësaj radhe, në njërë që të ketë paketa turistike për turistët vëndas dhe të huajt cilë do të vizitojnë Shkodrën. Ditë them që duke njësër që nga kjo fundjavë një pjesë madhe e hoteleve në Shkodër janë të rezervuara, por pa diskutim që me rastin e festave të Krishtlindjes dhe vitit të ri, thuaj se gjitha hotelet në Shkodër dhjenë të rezervuara nga turistët të shqiptarë dhe të huaj të cilët do të zgjedhin Shkodrën këtë vit për të kaluar natën e ndrimit viteve. Sa i takon vënd qëndrimeve se ku do të kaluar natën e vitit të ri, besoj që këtë vit do t'jenë shesh, sepse ndryshe nga herët e tjera, në orën 23, në datën 31 dhjetor, në sheshin para bashkisë do të ketë fest, në orën 24 me edhin e fishek zjarëve, ndërko që në si këngëtar do tjetë si Drit Beleri me bandin e titët cilë do të performojnë në sheshin për para bashkisë së Shkodrës, duke ofruar një atmosferë festive për gjithë qytetarët Shkodranë dhe pritet që paktën kjo shesh për para bashkisë të jetë imbushur nga qytetarët Shkodranë, por edhe turistët cilë do të vizitojnë Shkodrën. Pra do jetë një fund vit, sidomos dita e fundit, 100% Shkodranë, apo jo, me sa po shikoj. Besoj është një fund vit ndryshe nga herët e tjera, është një fund vit i cili është i mbushur me aktivitete që nga më të vegjlit deri tek të rinjtë dhe më të rriturit, të cilët do të gjejnë një hapësirë për të festuar në sheshin për para bashkisë së Shkodrës.